Përshëndetje, unë jam Klita Tani dhe në këtë video do të tregojmë pjesën praktike të fizioterapisë respiratore. Do fillojmë me mënyrën bazë të ekzaminimit të fizioterapisë respiratore, vendosjen e duarve dhe gjithashtu do tregojmë drenazhin e Autogjen dhe teknikat e higjienës respiratore. Kështu që fillojmë njëherë me pjesën praktike me modelin tonë. Në momentin që duam të vlerësojmë pjesën respiratore, ose funksionin ose mënyrën se si pacienti juaj merr frymë, mund ta provoni në pozicionin supin ose në pozicionin edhe ulur, që do shikoni pak më vonë. Në pozicionin supin, pacienti juaj e ka të lirshme pjesën e përparme të kraharorit. Kur doni të filloni me fizioterapi respiratore, këtë gjë mund ta bëni te pacientët tuaj të hospitalizuar lehtësisht, të gjithë pacientët që duhet ta bëni në të vërtetë pacientë hospitalizuar në fillim të terapisë, por mund ta bëni edhe te pacientët që keni në përklinika ose në fillim fare mund të filloni me këtë terapi për të liruar lëvizshmërinë e kraharorit. Kjo është fizioterapia bazë respiratore, nuk flasim për drenazhin Autogjen, drenazhin Autogjen do marrim në vazhdimsi. Kështu që fizioterapia bazë gjithmonë do të thoni pacientit të mundohet të marrë frymë me hund dhe ta nxjerrë frymën me gojë. Do vendosni në fillim fare, kemi 3 pozicione të duarve. Pjesa e sipërme e kraharorit, pjesa e mesme e kraharorit dhe pjesa e poshtme e kraharorit. Në pjesën e sipërme të kraharorit vendosim duart ose në formë të tillë ose në formë të tillë, në varësi se si jeni ju më rehat me pacientin tuaj, dhe pjesa e mesme e kraharorit vendosni duart sipër gjoksit të meshkujt, të femrat i vendosni te pjesa sternale, kur te pjesa e poshtme e kraharorit vendosni duart anash në anën laterale të kraharorit. Arsye pse vendosim kështu duart është sepse në momentin që pacienti merr frymë, pjesa e sipërme e kraharorit lëviz në drejtim anterior dhe kranial disi, pjesa e mesme e kraharorit lëviz prapë në drejtim antero-posterior, kurse pjesa e poshtme e kraharorit lëviz në drejtim latero-lateral. Kështu që ju vendosni duart në këto pozicione për të dhënë informacion pacientit se ku duhet të marrë frymë. Gjithmonë këshillojmë të filloni me pjesën e sipërme të kraharorit, që të lirohet pjesa e sipërme, të lirohen të gjitha sekrecionet të lëvizjen dhe pastaj pjesa e mesme dhe pastaj pjesa e poshtme që të ketë mundësi lëvizjeje të sekrecioneve nëse pacienti ka, po edhe të oksigjenit në të njëjtën kohë. Kështu që nëse unë do të vendos duart sipër, do t'i them pacientit, mundohu të marrësh frymë poshtë duarve të mia, pacienti merr frymë me hund, dhe në momentin që pacienti do nxjerrë frymën me gojë lehtësisht dhe qetësisht, ju shtyni kraharorin në drejtim posterior. Pastaj prapë merr frymë, vendosni duart këtu dhe në momentin që pacienti nxjerr frymë, ju shtyn në drejtim posterior kraharorin, sepse lëvizja në pjesën e sipërme të kraharorit është antero-posteriore. Nëse pacienti nuk e kupton se ku duhet të marrë frymë, atëherë në fillim fare të lëvizjes kur pacienti merr frymë, mund të vendosni një rezistencë minimale dhe pastaj lironi rezistencë që pacienti ketë lehtësi në lëvizje. Edhe një herë tjetër provojmë, merr frymë poshtë duarve të mia, dhe nxjerrë frymën dhe juve shtyni tani në drejtim posterior. Të njëjtën gjë të bëni te pjesa e mesme. Mund të punoni 10 frymarrje te pjesa e sipërme e kraharorit. Tani te pjesa e mesme e kraharorit. Vendosni duart tek gjoksi i pacientit, mund t'i vendosni në këtë mënyrë. I thoni pacientit merr frymë poshtë duarve të mia. E shikoni që ndryshon mënyra si pacienti merr frymë, se është më shumë i fokusuar te pjesa e mesme. Tani, në momentin që pacienti do nxjerrë frymën, ju do shtryni në drejtim posterior dhe paksa kaudal. Pra pacienti merr frymë poshtë duarve të mia. Perfekt, dhe nxjerrë frymën dhe ju shtryni në drejtim posterior dhe kaudal. Dhe shikoni dhe bluzën si lëviz, prapë merr frymë poshtë duarve të mia, lëshoni rezistencën këtu, thjesht i keni të duart e vendosura te kraharori dhe i thoni pacientit të nxjerrë frymën dhe ju shtyni në drejtim posterior dhe kaudal. Pasi mbaroni 5 deri në 10 përsëritje në pjesën e mesme të kraharorit, atëherë do shkoni te pjesa e poshtme. E mira është që në pjesën e poshtme të kraharorit duart e pacientit të jenë të hapura në abduksion, lehtësisht, ose mund t'i thoni thjesht lehtësisht të hapura anash trupit, që pacienti ketë mundësi lëvizje të kraharorit. Vendosni duart tuaja anash kraharorit të pacientit, ose në formë të tillë në varësi se ju i keni më mirë, dhe thoni pacientit të mundohet të marrë frymë poshtë duarve tuaja. Perfekt. E shikoni sa ndryshon mënyra e frymarrjes, dhe në moment që pacienti nxjerr frymë, ju shtyni në drejtim medial dhe kaudal. Perfekt, tani merr frymë poshtë duarve të mia, perfekt, lëshoni rezistencën këtu,
Dhe i thoni pacientët nxjerri frymën me ngadalë dhe ju shkoni në drejtim kaudal dhe medial. Prapë merr frymë poshtë duarve të mia. Edhe nxjerr frymën. Perfekt. Lirojmë. Koncepti kryesor këtu është që brinjët duhet të lëvizin në drejtim latero-lateral ose latero-medial. Dhe ju jepni rezistencë kundrejt lëvizjes në fillim. Pacienti merr frymë kundrejt jush, hap brinjët dhe ju në moment që pacienti nxjerr frymë, ju duhet të shtyni brinjën në drejtim për brenda dhe poshtë në drejtim kaudal. Dhe pat që pacienti jon në varësi të vendosjes së duarve tona ndryshoi dhe stereotipin e frymarrjes. Kur i kishim duart lart, morëm më shumë frymë në pjesën e sipërme, kur i kishim duart poshtë, morëm më shumë frymë në pjesën e poshtme dhe ju këtë kërkoni nga pacienti juaj. Dhe këtë mund ta bëni si fillim të çdo pacient me probleme respiratore ose të çdo pacienti hospitalizuar. Vetëm keni kujdes te pacientët që kanë operime të kraharorit, mos vendosni rezistencë të madhe, nuk lejohet. Dhe tani, me këtë e mbyllim pjesën fillestare dhe do vazhdojmë te drenazhi autogjen. Tani pacienti jonë është në pozicionin ulur. Këtu do merremi totalisht me pjesën e drenazhit autogjen. Te pjesa fillestare e keni dhe leksionin teorik se çfarë është drenazhi autogjen, këtu tregojmë praktikën. Në të vërtetë teknika e drenazhit autogjen është teknikë bazë për të gjitha sëmundjet respiratore, sidomos sëmundjet obstruktive. Është shumë e mirë për pacientët që kanë hipersekrecione dhe keni nevojë që të nxirrni sekrecionet e pacientit dhe t'i lëvizni ato. Në të vërtetë koncepti i drenazhit autogjen është të shkputen sekrecionet, të mobilizohen në vende të ndryshme të bronkeve dhe në pastaj të nxiren nga goja. Që të keni një drenazh autogjen të mirëfillt dhe të mirë, duhet se zvën që pacienti juaj të ketë rrugët e sipërme të frymarrjes të lirshme, hundën, glotisin, gjuhën e të tjera, dhe te leksioni teorik i keni të shpjeguar se si mund t'i lironi. Tani do merrem me drenazhin autogjen, por në të njëjtën mënyrë si te teknika respiratore që bën praktikisht, do ta ndajmë kraharorin në pjesën e sipërme, të mesme dhe të poshtme dhe koncepti është i njëjtë të vendosjes së duarve. Unë momentarisht nuk do vendos duart në këtë pozicion, do vendos një dorë para, një dorë mbrapa që ju ta keni më të lehtë që të shikoni, sepse nëse do i vendosja duart të dyja duart përpara, atëherë duhet isha përballë pacientit. Por për arsye të videos po vendosim këtu. Pacienti juaj duhet baza kryesore e drenazhit autogjen që të mësoni pacientin tuaj të marrë frymë me hund dhe të nxjerrë frymë me gojë në formë të ngadalt. Kështu që gjëja e parë që bëni me pacientin është të mësoni do marrësh frymë me hund. Në momentin që ndalo dhe nxjerrë frymën me ngadalt me gojë paksa të hapur. Dhe në momentin që do nxjerrësh frymën maksimalisht, prap merr frymë. Baj pak frymën, nxjerrë frymën me gojë paksa të hapur. Nëse pacienti nuk e hap shumë, mund t'ja hapni pak më shumë gojën dhe ta nxjerrni. E mira fare është në fillim pacienti të nxjerrë frymën me z, që juve të dëgjoni nxjerrjen e frymës së pacientit dhe gjithmonë të ekzistojë pauzë midis inspirimit dhe ekspirimit. Dhe nga ekspirimi në inspirim. Këtë gjë do ta bëni pastaj duke vendosur duart tuaja para dhe mbrapa. I thoni pacientit marr frymë me hund, poshtë duarve tuaj dhe të nxjerrë frymën me gojë. Perfekt. Drenazhi autogjen ka ndryshimet nga teknika bazë respiratore që ju këtu mund të punoni me vibrime, mund të punoni me ndryshime të frymarrjes dhe mund të punoni me zëra të ndryshme. Që do thotë, mundet gjatë kohës që nëse ndjeni që poshtë duarve tuaj keni sekrecione shumë të mëdha, thoni pacient merr frymë me hund, nxjerr frymën ngadalë me gojë paksa të hapur dhe juve të vibroni gjatë kohës që pacienti kryhen ekspirimin. Prap merr frymë poshtë duarve të mia pa rezistencë, dora juaj është thjesht e vendosur aty, dhe në moment që pacienti nxjerr frymën, juve mund të vibroni. Vibrimi ndihmon pacientin që në një farë mënyrë sekrecionet të shkëputen nga muret e mushkrive. Të njëjtën gjë mund ta bëni për pjesën e mesme, merr frymë thellë, nxjerrë frymën dhe mundeni të vibroni. Gjatë kohës. Dhe mund t'i përsërisni këto 5, 6, 7 deri 10 herë, deri 15 herë derisa të ndjeni që realisht sekrecionet po dalin. Nëse pacienti e ndjen që do të kollitet ose do të nxjerrë sekrecionet, atëherë pacienti mund të kollitet midis fazave dhe juve të vazhdoni me terapinë. Për pjesën e poshtme të kraharorit duhet i vendosni duart një para një anash, ose unë do t'i kem këtu në këtë rast te pacienti im, dhe të themi pacient merr frymë thellë poshtë duarve të mia, perfekt, merr frymë. Në moment që të nxjerrësh frymën pak z dhe juve mund të vibroni
Dhe pacienti nxjerr frymën gjatë kohës së vibrimit. Merr frymë thellë dhe nxjerr frymën, nxjerr me gojë të hapur, me gojë pak të hapur dhe e lironi. Perfekt. Kështu që mund të përdorni vibrime. Në të njëjtën kohë mund të punoni me ndryshime të nxjerrjes së frymës. Mund të i thoni pacientit që gjatë kohës të nxjerrë frymën të hapi gojën pak më shumë. Ose mund ta mbylli gojën më tepër. Në moment që pacienti mbyll gojën më tepër, atëherë krijon më shumë rezistencë dhe sekrecione nxirren lart. Në momentin që pacienti hap gojën më shumë, atëherë sekrecionet mund të dalin jashtë. Në të njëjtën kohë mund ta bëni të njëjtën terapi duke përdorur një pip. Pacienti nxjerr frymën me pip që ka akoma dhe më shumë rezistencë, kështu që vështirëson bën që sekrecionet të mobilizohen akoma dhe më shumë brenda bronkeve. Ose mundet gjatë kohës që pacienti të nxjerrë frymën, të nxjerrë frymën në formën e tillë duke bërë disa zëra si zh ose lokomotor brr gjatë kohës që pacienti nxjerrë frymën. Kështu që merr frymë dhe kur nxjerr frymën bën zh. Tani këto lloj zëra zh, të gjitha këto gërmat krijojnë vibrim më të madh brenda mushkërive dhe ky vibrim më i madh bën që të shqiten dhe të shkëputen sekrecionet nga muret. Dhe pastaj juve me duart tuaj dhe vibrimi më të tepërt nga duart tuaj bëni që të mobilizohen këto sekrecione dhe të dalin jashtë. Gjithmonë neve këshillojmë që kur ju punoni me kraharorin dhe ndjeni që pacienti juaj ka sekrecione, një herë të punoni me pjesën e sipërme të kraharorit, të evakuojnë këtu sekrecionet. Pacienti të kollitet, të shikoni që ka sekrecione dhe pastaj të punoni me pjesën e mesme të kraharorit dhe pastaj me pjesën e poshtme. Sepse nëse shkoni me një herë në pjesën e poshtme të kraharorit, atëherë pacienti nuk ka ku t'i shkojnë sekrecione, nuk ka vend. Nuk lejoni hapësirë dhe pacienti nuk mund të kollitet më tepër. Kështu që punoni një herë me pjesën e sipërme, pjesën e mesme, pastaj me pjesën e poshtme. Dhe kjo është një teknikë që zgjat goxha në varësi të pacientit tuaj, mund zgjatë deri 1 orë. Pastaj brenda drenazhit autogjen keni dhe ciklin aktiv të teknikave të frymemarrjes, që janë 3 teknika kryesore. Është frymëkëmbimi i kontrolluar, është teknika e elasticitetit të kraharorit dhe huffing. Të fillojmë me frymëkëmbimin e kontrolluar. Frymëkëmbimi i kontrolluar në të vërtetë është teknikë qetësuese, relaksuese dhe përdoret midis drenazhit autogjen, është shumë e thjeshtë. Kjo mund të përdoret vetëm me dorën tuaj ose vendosni dorën e pacientit dhe dorën tuaj te pjesa e poshtme e kraharorit afër barkut. Dhe i thoni thjesht pacientit mundoj të mbushen me frymë lehtësisht, të mbushi barkun me frymë dhe të nxjerrë frymën. Mund ta nxjerrë me gojë, mund ta nxjerrë lehtësisht. Merr frymë, jo me sforcim, as me sforcim marrja e frymës, as me sforcim nxjerrja e frymës. Kjo është teknikë relaksuese. Në momentin sepse drenazhi autogjen mund të bëhet shumë i vështirë gjatë kohës që punoni me pacientin, teknika e frymëkëmbimit të kontrolluar mund të qetësoj pacientin që të vazhdojë teknikën e drenazhit autogjen më pas pa probleme. Pasi mbaroni 5 minuta, 2 minuta, sa e ndjeni që pacienti ka të nevojshme që të bëjë frymëkëmbimin e kontrolluar, mund të vazhdoni me drenazhin autogjen. Pastaj teknika tjetër është teknika e rritjes së elasticitetit të kraharorit dhe është teknikë inspirimi. Në këtë rast, ju punoni me pacientin vetëm me inspirim të sforcuar dhe ekspirim të relaksuar, që do të fokusoheni te inspirimi dhe jo te ekspirimi. Sepse drenazhi autogjen në përgjithësi bazën kryesore e ka te ekspirimi i sforcuar që juve të nxirrni sekrecionet. Por ndodh shumë shpesh që te pacientët me sëmundje respiratore, pacienti mos të ketë elasticitet të kraharorit, që është shumë normale. Dhe ju keni nevojë të punoni me teknikën e rritjes së elasticitetit të kraharorit, që t'i mësoni pacientin si të marrë frymë. Kështu që në këto raste keni thjesht vendosni duart prapë në 3 pozicionet kryesore dhe i thoni pacientit që thjesht të marrë frymë thellë sa më shumë të mundet, të marrë frymë dhe të nxjerrë frymë lehtësisht pas përforcim. Dhe juve nuk shtyni gjatë eksperimit fare. Dhe fokusohuni, merr frymë poshtë duarve të mia, merr sa më shumë të mundesh dhe nxirre frymën me qetësi, me relaksim. Dhe këtë gjë e bëni në të 3 pozicione, dhe në pjesën e mesme, merr frymë, merr maksimalisht, sa më shumë të mundesh dhe nxirre frymën me qetësi, i relaksuar. Dhe pjesa e poshtme e kraharorit, merr frymë, merr sa më shumë të mundesh, perfekt, edhe nxirre frymën dhe qetëso.
Dhe kjo është teknika e rritjes së elasticitetit të kraharorit. Fokusoni te inspirimi që në një farë mënyrë brinjët të hapen me njëra tjetrën, muskujt intrakostal të zjerohen, të zjaten dhe diafragma të bjerë poshtë dhe të hapet sa më shumë të mundet dhe pacienti kur nxjerr frymë thjesht relaksohet dhe nuk e sforcon. Kjo bëhet për të liruar kraharorin në përgjithësi. Dhe teknika e fundit që përdoret për ciklin aktiv të teknikave të higjienës respiratore është teknika huffing, që është teknik ekspirimi i sforcuar. Teknika huffing është teknik që ndonjëherë zëvendëson kollitjen e pacientit. Teknika huffing ka konceptin kryesor që pacienti merr frymë dhe në momentin që nxjerr frymën, ka dy mënyra, do ta nxjerrë frymën me gojë të hapur dhe sa më të gjatë ekspirimin. Këtë gjë do ta bëj pacienti 2-3 herë, 2 deri në 3 herë dhe pastaj pasi kalojnë këto 3 herët, ekspirimi do bëhet i shkurtër dhe i shpejtë. Kështu që pacienti do marrë frymë me hum dhe në momentin që do nxjerrë frymën, do ta hapi gojën edhe do ta nxjerrë me sforcim. Okej. Tani, do t'i thoni pacientit që gjatë kohës që pacienti nxjerr frymën maksimalisht, goja nuk duhet të mbyllet në fund. Që do thotë, goja do jetë e hapur dhe gjithkohës do qëndrojë hapur gjatë kohës që pacienti nxjerr frymën. Kështu që edhe një unë po vendos duart, dhe pacienti merr frymë me hum, hape gojën, edhe nxjerr frymë. Perfekt. Dhe prapë merr frymë me hum. Edhe nxjerrin frymën. Shpejt, perfekt. Këtë gjë pacienti ju e bën 2 deri në 3 herë. Pasi e provon këtë gjë, pacienti do marrë frymë thellë dhe do ta hapi gojën, merr frymë thellë. Në moment që ta nxjerr frymën, do ta hapi gojën, do ta nxjerr frymën sa më shpejt të mundet. Perfekt, prapë. Perfekt. Koncepti i huffing është i tillë. Pasi ju, dhe këtë e bëni në momentin që e ndjeni që pacienti ka shumë sekrecione gjatë drenazhit autogjen dhe duhet i nxjerrë, por nuk kollitet dot. Kështu që në momentin që ndjeni që sekrecionet janë mobilizuar diku dhe e ndjeni poshtë duarve tuaj sekrecionet janë të lehta, ndihen te pacienti që kanë sekrecione, pacienti do t'i bëni teknikën huffing që sekrecionet të ngrihen sa më lart afër glotisit që pastaj ato të nxirren dhe me një kollitje të thjeshtë. Dhe nëse huffing përfundon me kollitje dhe me nxjerrje sekrecioneve është pozitive. Dhe në momentin që bëni huffing mund të vazhdoni me drenazhin autogjen, nuk është thjesht përfundimi. Huffing mund të jetë midis drenazhit autogjen në seancat kur e shikoni që pacienti ka nevojë të nxjerrë sekrecione. Dhe këto janë 3 teknikat që i përdorni për midis drenazhit autogjen për qëllime të ndryshme. Njëra për relaksimin, tjetra për rritjen e elasticitetit të kraharorit dhe tjetra për nxjerrjen e sekrecioneve. Kështu që drenazhi autogjen është kryesori si teknikë dhe fusni brenda drenazhit autogjen dhe teknika të veçanta me qëllime të ndryshme. Keni shumë kujdes që pacientët tuaj që kanë operime të kraharorit mos të bëni rezistencë dhe keni shumë kujdes që pacienti kur nxjerr frymën ta ketë më të gjatë se marrjen e frymës. Shumë shpesh pacientët e harrojnë këtë gjë dhe ju e harroni këtë gjë. Kështu që keni kujdes që t'i thoni pacientit që të nxjerrë sa më shumë frymë të mundet në formë të tillë që më pas të mbushet me frymë maksimalisht. Dhe kështu neve mbyllim dhe videon praktike për teknikat ose fizioterapinë respiratore. Faleminderit shumë për vëmendjen tuaj. Nëse ju pëlqen video, bëni like.